Zotja Bileka, a jemi përballë një rreziku dhe më të madh dhe si mund dilet nga kjo situatë, pra si mund futet në shina kjo? E gjithë kjo. Jo, parashikime, ideja është. Jo, parashikime jo. Sapo kemi kaluar një krizë, e cila ajo krizë e dieshme që u krijua. U menaxhuan në mënyrë të shkëlqyer nga policia e Kosovës dhe nga qeveria e Kosovës. Kështu që kjo mund të ndryshojë të gjithë situatën e deri tanishme të bisedimeve dhe të negociatave diplomatike, po them. Okay. Ne kemi një shtet shumë të rëndësishëm si Gjermania, që u shfaq shumë hapur dhe sot në mediat gjermane. Hapur dhe tashmë kanë qenë ndaj serbisë. Shumë hapur, edhe që ndihmën ndaj Lajçak. Po, po. Që Lajçak duhet të shkarkuar me kohë. Dhe shohim që qendrimet e Gjermanisë janë shumë pranë natyrës së Kurtit, që sot u shfaqën hapur më njëherë pas ngjarjes. Po. Dhe ne tani ne nuk i kishim të shfaqur hapur dhe nuk i dinim. Pra, kjo mund të ndryshojë situatën, kjo që ndodhi. A do ketë më nga Serbia në ngjarje, a do akmeret Serbia, a do gjej një mënyrë për të rikuperuar Serbia, këto gjëra mbeten për të parë, sigurisht që logjika ta do që po, por do mbeten për të parë. Ajo që është e rëndësishme, është që Kosova fitoj një betejë shumë të rëndësishme, e cila mund të ndimoj në çfarë do ndodhë të ardhmen, dhe e fitoj betejë në momentin e vetë më të vështirë, në momentin kur të gjithë e kishin izoluar në, dhe e, i bën impresion që të fillon dhe me njerë në asociacionin në mënyrë që të zblokon të negociatat. Pra, qeveria e Kosovës që e blokusja e negociatat. Dhe kështë ishte në konflikt hapur me të gjithë faktorët diplomatikë që marrëshme në çështje.